أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وبعد فلمشت فان درويم الله سبحانه وتعالى الصلاة والسلام درقون بمحمد مصطفى صلى الله عليه وسلم بفاميلينتي شوكتي dhe me gjithë njërën e cilin dhja grupën e ti dhe ditën e gjukimit, ma dhe assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Takohen për sëri me pyytje për gjithë në Facebook me emisionin e gjashtë të radhës. Pyytja. Assalamu alaikum. E di se të betuash për diçka, duhet të bëhet në Allahun. Po nëse betuash në Kur'anin dhe betuash rrejshëm, a mund të godet në një dënin? Se kam dëgju se njerëzit që kam bë bej rrejshëm, në Kur'an janë dënuar me ndonjë fatkeqësi ose së mundi e tjerë. Betimi është çështje me rëndësi të madhe në Sheriatin Islam dhe betimi nuk bëhet duhet të bëhet në asgjë tjetër veç në Allahun subhanahu wa taala. Të betohesh në diçka tjetër përveç Allahut është shirk, është mëkat për mëkatet e Allahut, Allahu na ruaj. Sa i përket betimit në Kur'an, kanë folur ulema e lidhë me këtë çështje. Disa ka pas për tyri që ka thonë nuk lejohet me bobe as në Kur'an, o disa për tyri ka thonë lejohet dhe kjo është e vërteta, për arsye se Kurani është fjalë e Allahut. Që të ka të bëjë me qenjen e Allahut subhanahu wa taala. Por derisa lejohet pra të betohet në Kur'an dhe betohet shërreshë, është mëkat për mëkatet të mëdha. Dhe është vërtet se ai i cili bën bej rreshëm në Kur'an, do të godet dënimin në këtë dunjë dhe dënimin e ahiret. Ai që goditet në këtë dunjë nuk do të thotë që do të pastrohet për ahiret, por në këtë dunjë do të goditet ai dhe mund të goditet edhe anëtarë të tjerë të familjes, që dami të shkon më tepër të ata të cilët kanë bërë sebeb që të bëjnë bej rreshëm në Kur'an në fjalën e Allahut subhanahu wa taala. Pra, keni kujdes mos bëni bej rreshëm sepse betimi është rrezik për të dy dynjat, Allah na fal. A është e njëjtë matja kohore sikurse në dynjë ashtu edhe në ahiret, sepse tri ajete kuranore na thonë kështu. Një ditë të Zotit yt është sa 1000 vjet. Si llogaritni ju? Pastaj, ai është që udhëheq çështjen e të gjitha krijesave, prej qiellit në tokë. Pastaj ajo çështja ngritet te ai në një ditë që sipas llogarisë suaj është sa 1000 vjet. Pastaj atje ngjiten engjëjt dhe shpirti, Xhibrili, në një ditë që zot 50.000 vjet, ose lartësia e atyre shkallëve është 50.000 vjet. Këto ajete tregojnë se koha duhet të matet. Dhe nuk do të thotë që është e njëjtë matja me matjen e asaj kohës. Edhe në këtë dunjo, matja kohës ndryshon prej matjes që e bojnë njerëzit në krahasim me shumë kohën apo periudhën që e matin gjërat e tjera. Por derisa edhe në këtë dunjo, njësi të matës e ndryshoj në çështje të ndryshme, atëherë edhe njësi e matës e kohës ndryshon në krahasim me ahirin. Duke ditë se, periudhën që ne kemi jetu në varkun e nënës, ka qenë nën muaj ditë që si pas dunjas, kurse për personin që ka përjetu një gjithë të tjilë, ka qenë një matje kohë tjetër, ku duhet të zhvillohet njeriu në procedurat të ndryshme të jetës së tij për të bërë aftë për të dalë në këtë dunjë. Por derisa në këtë dunjë pas ka dallim, atëherë kjo dunjë e cila e ka kohën me minuta, sekonda, orë, ditë, javë, muaj, vite, është kështu me radhë, nuk është në ajo në ahiret një gjë e tillë. Atje koha është më e gjerë. Atje sekondi dhe minuti nuk është çështje. Sikur sekonda, atje është viti apo vitet. Sikur sekondi këtë dunja, mirë po, është një knasësi. Sikur se njeri unë këtë dunja, kur knaqët diçka, dita i bëhe i duket 5 minuta. Dita është ditë, mirë po, knasësia shpirtërore tina është e madhe. Një argument tjetër e kemi, një njeri i cili ka hinë gjenet pe i dhuntive të Allahot, që Allah gjaluare ka dhëmë të mira, ka të pas që jam këtë dunja më konë kalërës, po kur si ja ka që Allah mundësin këtë dunja, për të qenë kalërës. Kërkon nga Allahu t'i jap Allahu një atë prej atëve të xhenetit, i hip kalit të xhenetit dhe të gjithë melaçet e rrethojnë dhe hinën hijen në një hurme të xhenetit me ecë në një pemë 100 vjet. Dhe i thonë melaçet, o Rabbi Allah, sot a mërmenin ka xheneti që kene kalu. I thotë që 100 vjet që kene autu bashk rrugë, u knaqë me dhuntit e Allahut, na i mërmenin që gjysën e xhenetit e kemi kalu. I thonë melaçet, ende gjysën e hijes një pëme se këna kalu. Që të thot, një hije, kësoj të një aja,
ndryshon me nihjet e asoj dunjaje, lere me matja. Do thot nuk janë një lloj matja e kësaj dunjaje me dunjën tjetër. Allah na bën nasim shkon në xhenet, futi në xhenet, na bën të lumtur bi dhillah ta'ala, dhe nuk kemë nasi koha. A duhet hoxhallarët të flasin xhamatit për njohjen e një shkërisë së Allahut, për Islamin e kështu me radhë? Padyshim. Gjë obligative. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "El ulema warathu al-anbiya", dietarët janë trashëgimtarë të pejgamberit. Dhe pejgamberi nuk e ndërzuar për gjithëtetën, vetëm që të thrasin njerëzit në besimin një në Allah xhelalu ala. Si Ademi alaihi salam, si Nuh alaihi salam, deri te Muhammed alaihi salam, qëllimi i dyre ka qenë fjala la ilaha illa Allah. Dhe ne e kemi obligim hoxhallarët të gjithë, por dhe muslimanët e tjerë, që të thrasin antarët e familjes aty ku punon dhe jeton, ku aty ka peshë, që të thret të tjerët në tauhid, që gjëja kryesore kësaj dhunjaje është tauhidi. Kurse hoxhallarët e kanë obligim më të madh që njerëzit të thrasin në tauhid, dhe kjo është misioni i jon me të cilën ne kemi detyrë. Hoxhë i ndëruar, unë nuk i fali 5 kohët e namazit, por xhuman e fali me shumë vullnet. Edhe gjithëherë edhe namaz nafile fali shumë shpesh. E dua me gjithë zemër Allahun e madhruar dhe të shmoj se nuk ka tjetër pas ti. Shumë herë më zë gjysmë anatës të dëgju derset të ndryshme. Shumë herë më zë gjumi duke thënë la ilaha illallah. Kam shumë dëshirë që edhe me shëshri kur të dal, kam dëshirë vetëm për Allahun me bisedu. E kam dëgju një hoqë që thashte se në gjenet besimtarët do të ashojnë Allahun e madhruar. E kure me ndoj këtë nuk më dhimë se të aspa kjeta, vetë se inshallah dua të jem prej atyre që do të ashojnë të madhen Allah. Por unë merrem edhe me muzikë, këndoj në përdarsma, me duhet një këshilë se në çfarë rrugë jam. Fillimisht, po më duket pyetja nuk është e kuptuar mirë, apo nuk është shkruar mirë qëllimi i saj. Ku thot nuk fali 5 kohë namaz, dhe knej thot unë falë xhuman, e dua fen dhe fali namaz nafile dhe vullnetar. Me siguri ka pas qëllimi në fali këtë kohë namaz. Mirë, po i kam disa të meta për aty është muzika dhe gjëra të tilla. Mirë, po nëse është kështu që ke thon ti, do të shlezu pyetja. Do të thotë është një gjendje jo e mirë, para syve se ai i cili nuk e fal namazën ka keq. Dhe një njerëz që nuk e fal një recitat, dy recitat e falë sa bëhet për shemb, po vjen fjala, do të fal me qindra vjet do të fal nafile, nuk kanë rëndësi të Allah që ka dy recitat të sunet. Me rëndësi është farzi të kryet. Kërkoj për juve që farzin ta kryeni. Mandej, nëse keni mundësi, ju jepet mundësia, shtoni nafile, se nafilet janë shtesë. Dhe në qofë se ndërni namaz, ju ka met juve, pa e falë, pe i farzëve, Allah dhe t'ja kompenzojmë juve me sunetit dhe na file. Por, jo me lonë me qëllim, se lonë e namazet me qëllim, është kofër dhe shirkë, Allah në fatja rëllu alëmin. Mirë po, pas e ju e do një islamin, e do një Allah në azhajar, flitni për Allah, kjo është dëshmi se e do një Zotin. Mirë po, unë po prapë për dëshoj se aje nuk jeni që nuk fani, po jeni që fani, po në qofë se jeni që nuk fani, ju do të thotë nuk bedoni Allah. Qofse dënë Allahum, dhe të rrish gati. Qofse nuk e dënë Allahum, atëherë mund është me për një këdëshim. Nga kjo nisëm, Allahu Alem. Mirë po si të që tjetë, aja që ju thëni muzika, muzika është një gjë ndaluar, është rukje e drejqe të malkuar, rukje të zina, e cilat qënë nga zinajat, qënë nga pun të fleshta, runu, sepse është një gjë rëzikshme, Allahu në falin. A duhet të jene ilahit me instrumente, sepse instrumentet përveç të palit tjera të fejt islame janë haram? Nuk duhet të jenë ilahit me muzikë dhe instrumente muzikore, sepse muzikë, komëra, nuk është ndaluar. E asë ilahia nuk është ndaluar, përveç në qofë se ka kuptim negativ, apo është kundërshtim me moralin, kundërshtim me parimi islame. Konga, apo muzikë, ilahia, është ndaluar, nuk është ndaluar në sensë. Gjdo ilahit, apo gjdo këngë që ka në kuptim negativ dhe e jo morale, është ndaluar dhe tekstë saj. Kurse se përket instrumente dhe muzikës, pa marë parasysh kush është, aja që e bën ndaluar është muzika atëherë, ata të cilët po merren me ilahi, me muzikë, qëllimi i tyre është që të bëjnë një hile, e të shesin kasetat dhe qëllimin e tyre komercial, dhe njerëzit të cilët janë marrë me muzikë gjaja ta po merren me muzikë, u afrojnë muzikë tjetër që është një hile e shejtanit, do thotë nuk lejohet, përveç defit që lënë kalu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Hoç desha të ju pyes për melekun e tekës, se sa është i madh dhe a shkon në përzdo shtëpi çdo ditë me shikuar se kush e ka tekën më afër prej familjes, edhe se ajo merr shpirtin edhe Xhibrilit, edhe melaçeve tjera. Prej ku nuk mbetet njeri në tokë, Allahu i thotë merrja shpirtin vetit tash. Unë kam dëgjuar se është më i madh prej melaçeve të Allahut, prej lindjes deri në perëndim. Domethënë i madh, a është e gjithë kjo vërtet? Apo na foni pak për Azrailin? Melekul Maut, që populli i Azraili, është i prej katër melaçeve më vonë. Melaçet e mëdha janë Xhibrili, Mikaili, Israfili dhe Melekul Maut, apo siç thot populli Azraili. Secila prej tyre kanë detyrat e veta.
Azraili, apo Melekul Maut, është aja me laqe e madhe, e cila kujdeset dhe kryen obligimin Allahu Xhelalu Ala që Allah ka kërkuar për me orin e shpirtat të njerëzve. Allah në lehtësu momentin e vdekjes, që Allah të bën nasip me vdekna, me faqe barë, me lehtësime në momentet të tila. Për njerëz të mirë do të ketë lehtësime, për njerëz të këqij do të ketë vështirësi të mëdha. Melekul Maut padyshim është i madh mes lindjes dhe perëndimit që ka treguar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, por nuk është më e madhe pe ketë me laqe. Më e madhe pe ketë me laqe është Xhibrili alayhis salam, që i ka 7 palë krah. Vetëm njëna palë krahëve e tij na është sa mes lindjes dhe perëndimit. Kurse janë të tjerë është madhësi e madhe. Mirë, po se çdo do që të jetë, është ashtu siç keni thënë, se Allah xhelalu ala ka thënë kullu men alayha fa wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram fa bi ayi ala rabbikum tukadhiban. Çdo gjë që është këtë dunjë ka me vdekje, ka me vdekje vetëm fyra Allahut e pavdekshme, i cili është i pa fillim dhe i pa mbarim. Atëherë nga ky ajet kuranor kuptoj se ka me vdekje çdo gjë. Dhe Melekul Maut u merr shpirtin çdo gjëje që ka shpirt, si engjujt, si gjenve, si njerëzve. Dhe nuk do të thotë se tash Melekul Maut është një melaçe, po ai ka ndemës të vet. Dhe ai nuk ka nevojë më shku me vizitu shtëpit, po ai e din caktuar proces cilin e ka programin Allahut, që kush ka me vdek në sot ora, në cilën kohë dhe çfarë se bëhet. Dhe padyshim, është i gatshëm në çdo moment, nuk largohet nga termini që Allah ja ka caktuar. Kurse, për marrjen e shpirtit, është ashtu. Allah xhelalu ala do të thotë, tash merrje shpirtit vetvetes. Dhe do të përjeton pritimet e vdekjes sikur çdo krijesë tjetër që ka përjetuar. Atëherë pra, lutim Allahun azza wa xal që këto momente Allahu na lehtësoj dhe të vdesim në faqe barë duke thënë La ilaha illa Allah, Muhammadur Rasul. A i lejohet femrës me vozit nëse është me burë në vetur? Vozitja në esenës është e lejume. Dhe është e lejume që të vozit me burë në vetur, nuk ka të keqë kërë. Selamu alejkum, hoq i ndëruar, më ka lindur një vajzë, e tash për lënin e emrit dhe këndimit të ezanit, si bëhet dhe është argument këndimi e zonit në vesh dhe a duhet emri të duhet tri herë. Se përket këse qështje duhet me ditë që është me parime tona islam. Fëmija është dhurat për Allahot, kuna dhe në Allahot jep fëmi, kuna dhe në Allahot jep pa fëmi. Diko jep femra, diko jep meshkuj, diko jep femra dhe meshkuj, diko në jep pa fëmi heq. Sepse Allah nuk në ka kryu neve që kemë fëmi e pasuri, po në ka kryu Allah azë vëgjë që ta adhurojmë Allah. Qofse jem adhuruar Zotit dhe njohëm Allah, dhe në ka falë Allah fëmi, e falëndërojmë Allah duke thënë Elhamdulillah. Oshë për sunetit kër linë fëmi mi u lezu e zonin në veshën e djafë, i ka me të veshën e majtë, edhe mi u gjitë emri për emrat mirë, se me atë emrë që janë gjithë, do të thirë ditë në gjukim për në lajtë të arë. Unë sa po kam hynë në rrugë të islamit, falem, shkoj në gjami, por jam në merak, se puna që unë punoj dhe që e mbaj familjen është qëndisja. Punoj vetëm unë dhe tre fëmijët, dhe burri pa punë, po kjo punë që unë punoj është se unë bëj kryqe, pe, kisha, mbulesa, për kisha dhe duhet të di se është e lejuar apo jo. Fëtëmisht qëndisja është e lejuar halal, pa dushim se gjdo vepër që, gjdo punë që është halal, në esens, i ka dobit e soja familjare, që anë Allah bereqet. Por, në momentet që ndodhë se qëndisja kryqit apo qëndisja e figurave krishtere, nuk lejohet një gjë e tillë. Duhet mu largue dhe mos me kërkue që me fitu të ndërë të tillë. Dhe më thonë, është ndaluar qëndisja e kryqit, sepse edhe ti merë pjesë mandej në gjunahin e ati adhurimi apo asoj ideje të fesë tyre që ata bëjnë. Selamu alejkum, Allah të shpëbleft, me të vërtet bëni një punë të madhe pasi që puna lehtësoni brengat dhe punave të disoni. Kam një pyetje, a lejohet gjatë fjetjes fëmija të mbulohet me postav e cila ka të vizatuara arusha, majmuna, ku pejgamberi alejhis salam ka thënë se në shtëpi ku ka fotografi nuk hyn me lek? Pa të shumë është hadithi pejgamberi sallallahu alejhis salam i vërtet, në shtëpi ku ka fotografi dhe qeni mrena në shpi nuk hyn me lek, do më thonë, në shpi mrena nuk bënë me mojnë qenë, e asë fotografi, qoftë edhe dëshmorëve, kush dhe që tijin ata. Lere ma me mbolu fëmin, ata fëmit e cilin mbolohen me figura dhe postava, apo me qarshafa, me figura, nuk jenë të mbrojtur për i melashe për të Allah Gjelluale. Pra, mësi mësëni fëmit e juaj një gjithë tim, mandej, ka një ideologi apo ide jo islame perëndimore, që sidomos dhomat e fëmive mandej i stimilojnë apo i zbukurojnë
me figura të filma vizatimor, në gjashmeve të, kjo është gjë ndaluar, dhe për ata fëmijët sot kanë ardhur të në atë gjendje që nuk i ndëgjojnë prindërit e vet, mandej mund të jenë të smut, mandej të kenë depresione psiqike, mandej të jenë të paraprit që të jenë të smut prej gjendjeve këta fëmijë. Atëherë pra, nuk lejohet një gjë e tillë. Nëse ndodh që ki zullon prej dikujt, dhe ai zullon qartën ton të prejk nga ana morale me dhunë, ose në rast që të hynë në hakten ton të marrë pasurin me dhunë, dhe le imron organet e shtetit, po ashtu edhe nga ana tradicionale si që është të kne puna me njerës, dhe prap nuk ndarit e zullon qafe, nëse vjen puna të ele aty që vetë duhet me marrë masën dhe e vret e hjek qafe, a është të gjunah të bët një gjithë tjil që dhëruhet ndejnë dhe ndjerë sa jote, dhe nëse bëhet, a është e obligueshme që familjes e ti me ju tërgu se unë e bëra. A duhet pa tjetër të deklarosh apo vetëm të jetë në dijet e Allahut. Bëri që të mos matë burgu për një zullumqar të tjilë duke pas parasysh ligjin i cili është tek ne e nuk funksionan nga ana e shtetit dhe ligjit të shëriatit islam. Pa të shumë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nga ka këshillu ka thonë ndihmoj zullumqarit dhe ati që i bëhen zullum. Thamë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ja Rasulullah, për ati që i bëhë zullum për dihim se duhet me ndihmue. Po qysh është ndihme ati që i bëhë zullum? Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me ndarë nga zullumi, nga padrejtësia, nga krimet e ti. Në vendin tonë, pa dyshim se njerëz janë shtu të këtil, të cilët nuk janë duke friksu Allah dhe duke bëhë zullumet të mdha, qofë në moral, qofë në pasuri, qofë në keq trajtimin e njerëzve, apo duke i qitë njerëzve haraqe të ndryshme, këta njerëz duhet të ndarë. Por jo në atë mënyrë që ju keni zgjedhur mënyrën, por derisa lejohet të lajmërojnë pushtetin, policinë, gjyqësinë, në atë mënyrë që të mund të ndalin, apo t'ja largojnë një pjesë të jetës të tina në përburgje, më e mirë se sa të mersh veprim që ta vresë. Për arsye se, nëse qoftë se ti e vret, atëherë mundesh me hasë të ajo edhe me që jetën tonë në përburgje. Do atë mundesh me humë, nuk i do të jetu në një vend islam, se më konë vend islam kriminal nuk kanë vend heqë. Mirë po, nuk jetë vend ku ne jetojmë, kurse si nuk lejojnë me marrë një veprim të tillë ti, ma mirë të bëjsh të durosh të zullumit, se sa të mersh hapë, të mësh njëri që bëjsh zullum, për arsye se mundesh me humë në këtë dunja, për ahiret s'pa plasëm, për arsye se mundesh me konë i shpërblyja, mirë po, këtë dunja të shkonë dunja një poshtë, dhe mund është më rukallë që të të popëdhe në përburgje, për vrasje, në gjashme me të, atëherë basabër. Për ata, aji cili basabër, Allahu Gjellu Ala, dhe të jepë logarit të i pa hesab. Apo të kadosh Allah që në përmes të izolume që ty të bëhat në janë drejtim, me fitu gjenetin, në qëllimi final është fitimi gjenetit, e të largohen prej një njëri u të tijin. Allah i uzovë të gjithë kriminellët, i bëhë njërës të mirë, e në largohë të Allah zolumin. Ja cilë me falë më vonë, për shambull në ora 3, ose 2, ose 1, a pranohet? Lejohet, deri në namazën e sabahit. Desha të ju pyes për babën tim që është në Zvicër, të punu dhe ata zvistranët pijin alkohol. A e ka haram baba im me hangër buk me ta, edhe me ndajt në një tavolin bashkë me ta. Sa i përket ndalimit alkoholit apo mallkimit, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë Allah i ka mallkuar 10 persona. Prej atyre është Allah që Shabanin rregullon, është hardhinë rrushit, e ujit, e bardh, e freskon, e shet, e blen, deri ai fundi që e pin. Mirë po, neja në një tavolin ku pijet alkoholi, ne që muslimani kemi të ndaluar, dhe hyrë në dyqane ku ka alkohol e kemi të ndaluar. Mirë po, qofë se rëmje personat që ata kanë pijë raki edhe i ka shoqëri, nuk ka të keqë në këtë aspekt, mirë po jo kurse se me ullë tavolin me ta më hangë po. Selamu alaikum, jam një motër muslimane, i falit 5 kohët e namazit. Dhe ishta me ditë gjatë ciklit mujor, a mundëm me bëdhikrin edhe me të gjulli gjërata islamë. Femra e cila është me ciklin mujor, i lejohet çdo gjë përveç leximit të Kur'anit, marrëdhënieve intime dhe faljes së namazit dhe tawafit, kurse çdo gjë tjetër ka të lejuar. Çfarë mund të na thoni për perandorin Osmanë dhe a ka qenë qëllimi i tyre për hapja fesë në trurin shqiptare? Perandoria Osmanë është një perandori e cila ka përhap Islamin dhe falenderojmë Allahun azza wa jall që ata janë bërë sebeb që Islami ka ardhur në vendin tonë. Derisa ata janë marrë me Kur'an dhe Sunet, e kanë pas botën në dorë. Dhe momentin kur ata e patën qëllimin e okupimeve dhe jo islamit, erdhën ndaj tyre dhe u largu. Padyshim se përhapja qëllimi i perandorisë Osmane në esencë është perandori islame e cila ka përhap islamin në tërë botën evropiane.
Hoqë i ndëruar, Allahu e shpërblet për punën që e bëni. Desha me ju pyet se a është e lejuar star karta në rast nevoje, pasi që aty sa pare e hargjojmë, as duhet t'i kthejmë. A është e lejuar apo jo? Nuk e di që ka është star karta, për derisa nuk e di, nuk e di të përgjigjem. Allahu alem. Ta është 6 muaj nga ka lindë një fëmi vajzë, mirë po vuan nga truri i mesëm, se nuk ju ka zhvilluar mirë dhe nuk po ratuhet bollë hiç. Më shumë vetëm se kanë edhe mjekët më preferuan që t'i japim diçka qetësuese që të qetësohet. Sa preferuat në islam kjo, dhe si pas islamit, a duhet që t'i bëjmë rokje apo vetëm të shkojmë me mjekësi? Allahu e din më së miri se ku është hajri, ju lutëm së dhe pak një sharim, pa bëne Allah. Pa dyshim se smundjet të cilat jenë fizike, lypin sharim fizik. E smundjet të cilat jenë shpirtrore, lypin sharim shpirtrore. Këto sharimi me leximin e Kuranit, lezimi Kuranit apo rukja, bën hajr edhe në çështjet fizike, në sharime edhe të kancerit, e shumë gjëra të tjera. Nuk ka dëm për rukjes asgjë, mirë po vetëm dobi ka. Mirë po nuk duhet të nisëm si shumë njerëz të cilët i shohun, shkojnë të hoxha me njërin i cili ka nevojë për mjekun, apo i dhëm dhomi, që të populli edhe vjen të hoxha për çështjen e dhimbjes. Atë duhet të më shkruajë mjeku adekuat e asaj çka ka. Atëherë pra, duke mos ju ndonë mjekut, dhe duke i lexuar Kur'an dhe duke bërë dhikr dhe dua për të, pa dyshim se ka me gjithë që i me lejnë Allah, nëse ose Allah e ka shkruar. Selamu alaikum, hoqë i ndëruar, desha me t'i bo do pyetje. Një shprehi nuk e di se si na ka mbetë. Ama kur i prit një kosh flakët, ja him nga një shuplak në qafë për me ja bë me shnet. A është ky mëkat? Nuk është prej gjërave të cekura të ndaluara, është për përgëzimeve që një njeri i cili prej plakt do të ka bë pastrim të kokës së tij, se një është prej sunetit që për Ibrahim alayhi salam, është prej parve që një ka përdorë domthon prerjen e plakëve në nçefje në plakëve për fjala, rurin në vendeve të turpshme, kjo është prej Hazrat Ibrahimit. Dhe është një njeri kur prej plakt më han duket më i bukur, më i hershëm, më i komod, por ata dhe çysh ka me këtë traditë nuk e di, mirë po nuk ka të bëjë diçka me islamin. Allahu alem. Nga njëherë po meditoj, po them nga shtë Allahu nga qënë në gjenet pasi që po mundohna me i kryo obligimet që i kemi. Po nga njëherë po them nga shtë edhe nuk nga pranohen e nga shtem në zjarë të gjehenemit. Qysh mundemi me dit se a jemi të bepru drejt? Për me dit se a jemi të bepru drejt, ajo, ndalë dhe shqeqaj. Veprën që jetu e punuti, a jetë të knaqë Zotin, a jetë të hidhru Allah. Qofse jetë të knaqë Zotin është mirë, qofse nuk jetë të knaqë Zotin është të keqë. Dhe në qofse jetë të vepruar me të, jetë të knaqë drejtin e mallkuar dhe të hidhru Allahun, krahaso, kjo të mund të di. Mirë po, çdo veprë që bën njeriu në këtë dunjë, qoftë më e vogël apo e keq, e vogël sa të gritë atomit, e mirë apo keq, kemi gjetë dhe kemi përjetuar. Nuk ka një vepër punë që e punon e që s'ka më të gjitë Allahu xhelalu ala. Por të mirën Allah ta shumë fishon e të keqen nuk ta shumë fishon ta lën vetëm një të keqe. Për ata pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka treguar, kush don me bën një vepër të mirë e nuk mundet me bë, Allahu ja shkon sikur me bë. E në qofse e bën, ja shumë fishon deri në 700 herë. E në qofse don me bën e të keqe, e nuk e bën, Allahu ja shkon një sevap. E në qofse e ka bë, ja bën vetëm një mëkat. Kjo është një rahmet për Allahu xhelalu ala. Si mund t'i përgjigjem dikujt që nuk falet nëse të pyet se ku ishte Zoti kur më ndodhi ndonjë fatkeqësi? Unë nuk e kam merituar atë dhe që thotë se nuk ka drejtësi në këtë botë. Po njerëzit e këqij ju ecë kungulli mbi ujë. La hawla wala quwata illa billah subhanallah. Këta janë njerëz të shumë të cilët flasin kështu, këta nuk kanë iman, nuk kanë besim, nuk kanë frikë të Allahut azza wa jall. Në momente të tilla me këta persona duhet të bëjmë istighfar, të la ilaha illallah, të drejtojmë kokën dhe të tregojmë se ti nuk je në tokë Zotit, ti nuk je në tokë ditë ku je të jetue, se Allahu askujt të meta nuk e lëshon, as të këshia të dopta, po këtë rezultatë është e vej personë. Atëherë një njëri i cili thotë kësi gjera, duhet një ju që të thret në besim, në thret në rahmetin Allahut, në kudretin dhe fuqinë e ti, subhanahu wa ta'ala, në mënyrë që nuk dhe njëri se që ka të flet me ta, përveç se duhet me bëdë dhekër dhe me lutë Allahën që Allah me auzu, Allahën auzu të neve dhe dhe juve, dhe të gjitha të cilët kanë dëgjue, lusëm Allahën subhanahu wa ta'ala, që sa do pak kemi përfitu nga kjo mision dhe misionet tjera, e kulu ka vri hadha, astaghfirullah li wa lakum. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.